Përshëndetje nga kuzhina Nerit, sot kam vendos e me ndo me juve recetën e përgaditjes sallatës së bardh, ju kujtohet kur e kanë përgadit gjithmonë në kohrat e vjetra dhe sot e përgaditin, pra në dasma kër kanë përgadit me parë kër na bishin tabakat në dasëm, kër martoj këtë dikush bukën, atëherë ka qenë pra dini vetë me tabaka, edhe sallata ka qenë gjithmonë shumë e shishme edhe sot e është pra njëjtë, përbërse që na nevojitin për sallatën janë gjys lokre e bardh, e grirë kështu hall, 3 trënguj ose kastraveca të vegjel, një karrot e grirë kështu në fije të holla, e këtë kam gri, një domate, një lugë të gjellës me veget, gjys lugë të gjellës me krip, 2 lugë të gjellës me ufull bardh, 2 lugë të gjellës me vaj normal. Këta janë përbërësit që na nevojitin pra për përgatitjen e sallatës. Një enë të thellë. Hepim. Krejt që i përmendem. Me gullash për drek pasull bash të kënaq kjo sallat. Tash të hedhen pra kripen edhe vegetën. Vajnë edhe ufullën, ufull pra salatës. Edhe e përzina salatën mirë e mirë. Që ta merë pra edhe kripen edhe vegetën, përzit shtu me dorë. Ditë me shi, ditë eftof, një të njire gullash, një salat, ose një të njire fasol, bukë në zetë, një jalla bismillah edhe me të knoq të shpia për ditë vikendi. Dikush përna normal, une Elhamdulillah, kam përshem shtu në diva. Edhe salata duket kështu. Kjo ishte edhe një recetë thjesht që dishta amenda me ju për përgaditjen pra e salatës të bardh, përzirë me trunguj, karot, domate, ufull edhe vaj, plus biber, biber më falni, veget edhe krip. Faleminderit për përkrahjen që ma bëni, faleminderit për komentet e bukura, faleminderit që gjithmonë ndoheni të kënaqura me gatimet e mia që i provoni, mi dërgoni si gjithmonë të faqa ime në Instagram ose të grupi im Facebook të gatuajmë së bashku me motrushën Eri. Ju përshëndes, ju uroj një vikend të bukur, kënaqnu, qlëllnu, pa shtres edhe Allah ju ruajt të gjithve kudo që jeni deri në recetën e radhës që them. Ka kuzhina Nerit, miru pafshim!